Presidentja Vjosa Osmani ka organizuar një ecje simbolike me moton zbulimi hershëm mbijetes në bashkëpunim me organizatën Jeta Vita për të tretin vit radhasi. Ngjyra Rozë mbizotëronte në 10 qytetarë që u bashkuan kësaj ecjeje që u nis nga sheshi Ibrahim Rugova dhe vazhdoi deri tek sheshi Zahir Pajaziti në kryeqytet. Në marshim i pranishëm ishte edhe kryeministri Albin Kurti. Në mesazhin e saj Presidentja Osmani u bëri apel grave dhe vajzave në Kosovë që të kryejnë kontrollet e nevojshme. Ky marshim është një dedikim për gratë stoike të mbijetuara, por edhe shajn kujtimi për të gjitha ato që i kemi humbur dhe mbështetje në atyre që ende përballen me këtë sfidë. Hapat që po bëjmë sot dëshmojnë fuqinë e mobilizimit kundër kësaj të keqe, por edhe shpresën. Shpresën për një të ardhme ku kanceri nuk përbën më kërcënim për jetën tona. Zbulimi hershëm është mbijetesë, siç e themi gjithnjë, sepse është një realitet tashmë i dëshmuar edhe nga shkenca. Por është edhe kujtesë në funksion të jetëgjatësisë. Prandaj nuk duhet lejuar që vonesa të jetë opsion. Sa më shpejt që të zbulohet, aq më shpejt mund të reagohet dhe të veprohet për të arritur gjasën për mbijetesë.